Sport për të gjithë ishte një nga nisma që World Vision zbatoi në kuadër edhe të ndërtimit të kësaj qendre sportive për komunitetin. Në kuadër të nismës Sport për të gjithë, janë angazhuar 20 shkolla, 16 shkolla nëntëvjeçare dhe 4 shkolla të mesme, të cilat kanë zbatuar aktivitete sportive në disiplinën e voleybollit dhe të futbollit në shkollat e tyre. Krijimi i kësaj qendre sportive komunitare erdhi si përgjigje nevojave të takimeve të ndryshme të cilat kemi zhvilluar me grupe të rinjve, grupe të fëmijëve, nxënësve dhe mësuesve. Kjo qendër sportive do u vinë në ndihmë të rinjve, nxënësve, prindërve dhe komunitetit në tërësi, në mënyrë që të kalojnë sa më kohë cilësore duke u marrë me aktivitete sportive. Ishte një hapësirë e madhe ku mund të luajë lirshëm dhe ku mund të argëtohesh shumë. Bashkëpunëtarëve fëmijë me atë që unë kam folur, mendojnë se është një vend shumë argëtues dhe pashtu edhe i hapur ku mund të vinë me moshatarët e tyre dhe me shokët e tyre për të luajtur lojra të ndryshme. Kam bërë një punë shumë të mirë dhe pashtu mendoj që duhet të vazhdojnë edhe të bëjnë edhe kënde të tjera lojrash nëpër qytet. Si përfaqësuese e klubit Impact në shkollën Selim Alliu, jam vërtet jo vetëm e nderuar, por dhe e privilegjuar që shkolla jonë me klasat sportive, me klubin Impact, me aktivitetet në përgjithësi, i është bërë mundur ky ambient për të patur aktivitete në vazhdimsi, sepse rinia e sotme realisht kërkon sa më shumë aktivitete të tilla, sa më shumë angazhime të tilla, me qëllim që të largohet pa nga rrutina e përditshmërisë, telefon, internet. Pra, sporti të jetë vëmendja e rinisë së sotit. Pse sporti? Sepse nëpërmjet sportit ne mund të adresojmë çështjet e shëndetit mendor të fëmijëve. Dhe patjetër, sporti i sjell të rinjt bashkë, i sjell fëmijët bashkë, është një mundësi shumë e mirë për të rinjt në Dibër, që fatmirësisht World Vision dhe Bashkia Dibër e kanë mbështetur.